mëdhenj, nuk kanë dy lëkë. Po jo, me e ka suportu femrën e vet ai, e vlla. Po ja Lolo, po Lolo je ti moj që ngelen pas femrave të rrugëve të ngelen lekët 300 e njëra, 200 e tjetra, 500 e tjetra për transat që dalin me Sunxhuka me Hajdara. Profesor futbolli. Po, mër, po. Ai ka ngel si Lolo. Po, Hajde që atë ty. Po e ti e di, unë e di ku e ke synimin ti, po nuk të del ai synimi o lungo se ngele tu lënë nëpër jevgat e rrugëve ti, jo me ne që kemi femrat e TikTokut normale, dashnora do të gjem në një dashnor këtu, çat më do doj palla ne, ku është krejt normale vlla. E mori. Krejt normale, femra jemi në fund fundit. Nuk do rri beqare, nuk do mbaj me dorë vlla. Po e sa e di pse them se jo tre goca këtu, e di që kanë çuna. Ti me personale alla, ti si jam Terezi. Ore tre e di unë që janë martu me giftera që i gjujnë fuqishëm o vlla, i kanë giftera personale janë martu o vlla, e di unë, tre raste konkrete. Tre raste konkrete. O e sa, ti s'kuptove mua. Unë e kam Po jo mikun tre ose goca. di unë, mo tre raste konkrete, i kam goca, i kam frenca këtu. Po, do martohen Janë me martu me gifteri. gifterat personal, aty që i kanë gjutë fuqishëm, top supporti një. Po, ti Janë martu o vlla, janë martu, e do o vlla. Qa të boj, ore, i përjashtoni këto giftet e kena ndjenja dhe ne femrat, qia rob tani se na keni bërë si ku kush e di. Kena ndjenja, mor, kena zemër dhe ne, dum dhe ne, kemi ndjenja. Mendojmë dhe ne për diko, jemi krejt njerëz dhe ne. Se na keni bërë, po qa të bëjmë rrim këtu, okej, se s'kena punë për momenti, po kena ndjenja dhe ne, kena dhe zemër dhe ne, kena dhe ne dikë që mendojmë. Njerëz jemi, mor, njerëz, krejt normale, si gjithë të tjerë dhe ne. Dreqi të haj, kena ndjenja. E kështu që është krejt normale, vlla, krejt normale. Është krejt normale si gjithë të tjerët, kudo. Po çuna ta jap mendimin tim Kështu për që ju. nuk është absolutisht. Unë them kështu, e çuna. Mendoj se absolutisht është krejt normale si gjithë në jetën reale, edhe TikToku e njëjta gjë. Tani ne që rrim TikTok, kaq orë që rrim këtu, harxhojmë, konsumojmë. Çuna. Okej, edhe për nevojat tona, po dikë edhe ne, e kupton, e njohim, e pëlqejmë, e dum, mund ta varet si marrin gjërat, e kupton. Unë e di ku e ka synimin ky, e kuptoj shumë mirë se erdhi dikush këtu që po gjunte, e di shumë mirë ku e ka ky. O e sa. Por, mu nëse më do O, trapi, o pak, vlla, o, dale, Esa. edhe me atë që mendove ti o lungo, edhe me atë tjetrin e ç'të më bëj mu trapi, o vlla. Unë s'di fare Nëse ke më pëlqen. ke ti po dëgjuan Kaq. sa po tallesh me mua tani ti. Ti unë se di fare kush po dëgjon ty, jam Tereziti, unë s'kam telefon tjetër fare. Kaq. Ti po tallesh. Kështu që e lëm këtë muhabet se cili mendon si të doj. Ti i lë lekët me femrat e rrugëve, dikush tjetër i lë me femrat e TikTokut që i pëlqen dhe ka qejf t'i nxjerrin kafe, o vlla. Ti i lë me femrat e rrugëve, dikush që ka qejf o vlla, do këta, mo do këta, dreqi të haj është ai fiksimi. O do esën ai ose o do dikë tjetër në TikTok, edhe o do t'ja gjuj gjitha esës ai, o i kam qirop, thot, o do dal me esën, o s'ka, thot. Ere ja, kështu, thot. Si ja jep nesër ti. Do. Ti nesër e bllokon. Jo, nuk e bllok, unë asnjë s'kam bllokuar Ore, deri vjet sot. tjetri, o, Absolutisht, unë nuk bllokoj Vjet asnjë vlla. tjetri, Unë po e nesër. pëlqeva e them. Ore, O, unë e di sa. ku e ke ti, more, mua gifterat e mi nuk mi largon dot, e, lungo. Mos më bëj si, më duket të fut furkat ajo aty, macka aty, se me intriga merret ajo macka aty. Po mua intrigat nuk mi bën dot ti, se s'mi largon dot ti gifterat. O, unë beqare jam, me këtë më doj palla dal, vallaj. Me këtë më doj palla mu dal këtu. A gifterat e mi s'mi largon dot ti, lungo. Se do fundosesh vet, lungo, po s'më hyn gjyna mua, shiko Terezin tënde dhe qepe këtë muhabet, kaq. Unë e kuptova ku e ke ti, vlla. Po rastet konkret flasin hapur, janë martu me gifterat personal, lungo, që ta dish. Merri vesh një informacionet dhe Kërkoj falje. ja të thonë njerëzit aty, tre raste konkrete i di unë që i kam dhe frenca këtu që janë martu me gifterat personal. Sa për informacion, top supportat e tyre që kam pasur. Po e sa. Që edhe unë, ndoshta e gjej një nga këta këtu, kush më suporton vallaj, i lum me palla, po më vallaj më bën të dorës, i jap çat më doj qefi dhe mu, nëse dua, për tre çuna. Kështu që lëre të muhabet se E lash, e lash. çuna për tre. Ua, të nxora nga vetja, hera e parë që të kam nxjerr nga vetja. U ju mërë s'më nxirti do të nga vetja. Kaq, le të shajnë, më plasi bytha, më të shajnë andej, po unë e di ku do dali ky, mendon se po e i largoj ky. Çikë thot Esa i afron krejt, mos i merr ako lunga. Ja fut vetes o Lungo. Kur mundohesh të ma futësh mua, ja fut vetes Lungo. Kaq të them. Kush është munduar të ma fusi mu në TikTok? Ti, ti je shumë e djallëzuar e sa si njeri. Jo, jo, ti i djallëzuar je një pillcame, ti që s'e ka shokun, po lëre ato intrigat me ato macet andej, ato ato shtrigat andej, mua s'ma fut dot as ti as askush, kam 4 vjet në TikTok e s'ma fut dot mua. Edhe më kingat e TikTokut, kur mua më hyn gjynah kanë janë fundos keq fare, e kupton? Kaq të them. Kaq të them, po ti je një pillcame, je shumë dinak dhe je shumë i djallëzuar, je një intrigant i papar, që s'e ke iden. Esa kujdes se Dhe vetë e pranon ti se po qesh, edhe vetë e pranon që po qesh. Kaq po them unë. Kaq. Me lungon e Tre lule, tre veta në një lule. Kështu që vazhdo foli lojë se vlla se ça bëj unë me jetën time dhe se ça bëj femrat e TikTokut me gifterat, më the të thashë i dun si dun, i kanë dashnora si kanë dashnora, mos ki merak se dashnora i kanë krejt. Kështu që edhe dy lule Kinga. Se nuk të gjun njeri kot. More jo nuk më nxori nga vetja, unë tregova realitetin e TikTokut o vlla. Po more, e TikTokut realitetin. Edhe dy lule Kinga. Ky mendon tash më nxori nga vetja mua kush e di. Po pse do të nxjerr ty nga vetja unë? Ça interesi po kam? Nuk më nxjerr më dot se unë thash realiteti, ty ndoshta nuk të pëlqen realiteti, po kështu është realiteti. Po Esa më fal kërkoj të bëj një pyetje pa gifterat, i lëm gifterat. Bëj një pyetje. Po. Unë kam një gjë të keqe se jam i drejtpërdrejtë kur bëj pyetje. Tani, ti, unë nuk të, nuk e bëja për të prish punë ty se ti s'po më merr gjë mua. Prit çik. Edhe ti më ke respektu, të kam respektu. Po unë kam një tip që jam i drejtpërdrejtë dhe më pëlqejnë pyetjet e drejtpërdrejta. Ti po Jo, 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 nuk je i drejtpërdrejti, unë e kuptoj shumë mirë ku e ke ti. Prit, ti s'të lë të flasësh. Po kur e ke gjithë mbrëmje që po flet të herë e parë që fola veç unë o vlla. Ua. Tani, unë thash, gocat e TikTokut, po jo ç'lidhje ke ti unë po zë një shembull. Shumë goca që i rri gifterat nga mbrapa shpresojnë se mo ja jep, ata Po, ua jep, po ja jep, ua jep, mos ki merak se nuk rri njeri Nga mbrapa, po s'ja dhe një herë, dy herë, nuk të rri o vlla, ta siguroj unë, shkon te tjetra. Po s'ja dhe, ua jep, po ua jep, për të dhënë është në fund të fundit. Më fal. Se unë e di pse esa, se unë kam jo ca goca në Itali, kështu ja mini lek këtyre gollovarëve. E do ta jap. Ti ke njohur ti është gjë jote o Ly, ti ke njohur goca të rrugëve të punëve o vlla. Ti ke njohur gocave të rrugëve të punëve, unë po flas për goca, unë po flas për veten time o vlla, nuk e di për të tjera, nuk më intereson dhe për rastet që unë njoh. Që po ke o vlla e pëlqen atë tjetrin e njeh e del. Po ku e di ti era që ndoshta nuk dal me këtë tjetrin që më më gjun. Ku e di ti o vlla? Unë mund ta kem këtu o vlla. Ku e di ti vlla? Ku e di ti më? Mund ta kem komshi këtu e që më gjun. Ku e di ti në Gjermani? Ku e di ti më vlla kush është njëri, kush është tjetri? Po ku e di ti mo? Se krejt jam me fake, krejt jam me fake. Krejt jam me account e fake, asnjëri nuk del me real. Kaq. Të prisha sistemin, ta nxora u deti. Po nuk më prish asgjë mo Lungo, nxore thjesht atë veten tënde që je kështu, mendon ti se nuk ashtu i mora giftet për sot unë Lungo, mos ki merak. Unë qëllimin tim, objektivin tim të gifteve e realizova. Lungo. Dhe unë e kupto, e kuptova që për, ti na që mua po më gjunin dhe ty nuk po të gjunin, e hape gjithë këtë. Po ti ngele pa asgjë unë unë i bëra më gjujtën çunat e do më gjujnë pra, po ti ça bëre sot? Se je i lig, je kështu, je mendon për tjetrin, jo po bëri kjo, jo po ti ashtu, jo ti fus këto, ti nuk e di si ligësia, personi i lig që mundohet t'i bëj keq tjetrit, ja fut vetes vet, o vlla, nuk ja fut kërkujt tjetër. Po. Mu më gjujtën çuna, më respektuan, kishin gjatë gjithë kohës që po më gjunin. Mos ki merak ti. Ato që më gjujnë natë për natë më gjujtën, mos ki merak ti. Unë e kuptova ku e kishe ti, që mos më gjunin çunat që po më gjunin. Po mua më gjujtën, po ti ligësi ai ligu, ai që mundohet t'i bëj keq tjetrit. Sa i bëre sot? I bëre 6 6 600. 700. Ta them troçun. Dhe një herë dhe unë e mbylla s'flas mes bëj ça Po sepse u mundove, nuk e di kush të futi aty, se ti nuk je kaq fare kështu, unë e di që të futi dikush aty, edhe ti more super xhiro nga dikush aty në komente. As nuk vi të të shoh fare se s'më intereson. Esa është on top edhe on top do jetë. Intrigantët dhe ziliqarët kush mundohen ta ashtu, vallai vetëm i kam fundos krejt, i kam gropos krejt. Sepse Shof, vallai, as mundohem të bëhem intriga, as t'i bëj keq kërkujt, as asgjë. Kush është munduar të më bëjë mu? Thjesht është fundosur Lungo, asgjë tjetër. Po more se jam e, nuk i bëj kërkeq, as i bëj intriga, as asgjë. Kush bën intriga, vlla, është i keq. Momenti tjetri është intrigant, i bën intriga tjetri është i keq o vlla. Vëri kryq, kryqin, e është i keq. Aty kuptoi tjetri. Tre lule, çuna goca. Se unë s'i bëj kërkujt keq, mundësisht me ndihmu tjetrin. Na do trapit luaj mo ti. Pse ke inati që po luajmë ne? Po na do trapi, vlla. Mua ç'po desh kjo temi sa mirë e çuna. Po ta ka futu dikush aty, unë e di kush të ka futu ty atyre, po ti s'e kupton intrigën. Ato. Esa. Jo, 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 mos më hyj mua në ato gjynahe. Po marr mendjet e njerëzve. Po, po, Lunga, ty të fusin frurkat aty, unë e di që ta bëjnë kastile ty. Po ti e di që Lungu është baba i buzave. Po ç'më intereson mua se kush je ti? Po ti mos më lexo komentet aty dhe të vazhdosh. Leksione në Itali buzave. E leksione lëre lëre kush e di ti leksioneve dukesh prandaj ka ngelur vetëm. Ti ishe leksioni buzave ti do i kishe kush e di sa buza rresht aty. Po s'ke kërkënd veç ato që merr me lek rrugëve o lungo po ec. A kupton? Veç ato Veç ato që i merr me lek rrugëve ke, asgjë tjetër. Plasi peshku që thoi se Unë jam e qetë, more, pse çfarë po mendon se jam mm, e nxehur? A s'e shef që jam e qetë? Në shishe o esa. Ë? Femra fut djalli shishe. Po, po ne kena harru me vendos tapën, edhe ju meshkët pastaj jeni marrë me djallin, po hajde. Për një çik lajka. O Gjimi ik se na lodhe me këto, na lodhe truri me këto komente, o Gjimi, ik boll tash, hec, më na lodh trurin, o shok. Ec aty dreqën me përjashta, me këto komentet. Ec o vlla, përjashta, përjashta. U shkrijaj me komentet. Që jo, s'jesh me komentet unë. Me komentet. Unë un femra ua lexoj trurin, o esa jam psikolog femrash. Jo, ti e ke shumë gabim, se unë me dash një njeri ta, një njeri tamam du vëlla. Qysh nesër nëse ashtu direkt s'e kam problem o Lunga je tu fol keq. Nuk e di për të tjerat, unë flas për veten time. Esa, unë s'jam dakord. Flas për veten time.